Atëherë mister, si vjen skuadra nesër para ndeshjes me Vorën? Nesër kemi kundër Vorës, po jashtë, ok, tani mas Shkodras kemi problem i vogël, kur e thash problem i vogël, kemi problem me kartonat. Domethënë jashtë është Tetoshi, Sigi dhe Emiri, plus Bruno dhe Jani, por kjo është situata, domethënë tani kjo është situata, kemi lojtarët e tjerat, patjetër një ndeshje vështirë si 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 çdo javë, por kam shumë besim si gjithmonë me me çunat e tjera dhe edhe deri nesër do rrim do rrim gati. Megjithatë mungesat janë të shumta, sa mund ndikojë në lojë? Patjetër, po, kemi 6 mungesa, patjetër kjo është një minus për ne, por nuk është hera parë, domethënë çdo javë, çdo javë. 4-5 java fundit kemi problemet me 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 mungesa sepse jemi afër fundit kampionati, kemi lojtarët me kartona, lojtarët lodër, dëmtuar. Domethënë kjo është situata minus vogël për ne, por e thash unë edhe nga fillimi edhe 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 gjithmonë neve do provojmë do bëjmë maksimum me lojtarët çfarë kemi, lojtarët e tjera është është gati, është një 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 shans e mirë për lojtarët, domethënë do provojmë do bëjmë maksimum. Tre ndeshjet e fundit ndaj tre ekipeve që luftojnë për mbijetesë, avantazh apo disavantazh për ju? Nuk mund të them është avantazh, edhe nuk mund të them është disavantazh, domethënë është është një luftë tre java fundit, por jo vetëm ne, sepse edhe nëse jam drejt edhe Shkodra ka një kalendar i fort, Ignatia, ndoshta Dinamo, Partizani, domethënë është luftë, luftë çdo javë. Patjetër është e vështirë sepse Vora, Ballshi, Tirana ata do luftoj fort si çdo skuadra, edhe neve do luftojmë fort, kemi nevojë për për pikat. Ë është një vështirësi për ne, por si gjithmonë neve do luftojmë javë për javë edhe pastaj në fundin e kampionatit mund të flasim pak për llogarinë, ne jemi mirë, kur jemi, jemi në vendit parë apo jo. Tre javë nga fundi morët kryesimin, sa e vështirë do të jetë për ta mbajtur? Është e vështirë, por edhe është është si do të them në shqip, edhe realistik, domethënë neve do do luftojmë, kemi një mendje do rrim sipër si gjithmonë si si nga faza parë, do luftojmë fort edhe pastaj mas tre javës do do shikojmë gjithë bashkë si jemi.